Përshëndetje, miq të dashur. Gjakprishti numër 2. Lirim Memetovici. Ka dalë edhe paska bo një tregim se cilët gazetarë janë ata që janë pagu prej Serbisë. Shumë qesharake, miq të dashur. Shikoni, ju lutem. Këta katër vetë, gjoja këta janë që janë pagu prej Serbisë. Jo gjakprisht. Jo o ty të vjen era shka, Serb. O Lirimovic. Numër 1 është Batonovici. E ti si djali tina, numër 2, që jeni paguni prej Serbisë. Nëse është dikush në pej gazetarisë, Kosovë, ju dy jeni njëshi edhe dyshi. Në të partë jeni ju, tani vinë ata tjerët. Kështu që mos e merakosti se e dim na kush janë ata. Hiq mos e mundo me shpjegu sen se ne e dim kush je ti, kush je Batorin, kush janë ata, kush janë ata. E di që i ka ardhë keq, që i ka ardhë zor, i ka ardhë rënd, që jav ka qitë krejt kështu, ledin. Po, për që ta thojnë, kungli shkon, shkon, shkon me ujë, po mytet. E ju ju ka mytë. Ne kemi ditë, po s'kem pas fakte. Tash kem fakte. More gjakprisht. Miq të dashur, kjo ishte video për sot. E këta gjakprishtve ju hupt fara. Kur mos e shtofshin. Mirupafshim të radhës, miq të dashur, opozitë, like, share, like, share.